Nisëm këtë sesion të parë sot, më shumë për të testuar dhe platformën e Zoomit ku do zhvillohen dhe webinaret e tjera online, por do të ndaj me ju dhe një sër informacione e shtira, duke filluar që nga website-i që është krijuar për, për këtë projekt, është një website-i dedikuar për këtë, ku se cili për jush ka nga një user të veçantë. Pra, trajnimet, modulet do të uploadohen në website, dhe do të konsumohen nga ju që do të logoheni në përmjet userave që ne do t'ju japim tani. Unë po të dërkoj tek chati, atëherë po aktivizoj një herë zërin për gjithë që të marrë një miratim, unë po e dërgoj tek chati linkun e website-it. Atër, në qofë se shikojmë gjithë tek chati, është linku i website-it që do përdorim për modulet edhe për webinaret online. E shikojmë gjithë? Pa. Okay. Pa. Perfekt. Ndërko që i hedhim një sy website-it, nuk e di, Marinela, në qofë se do të vazhdosh me prezentimin dhe me PowerPoint-in? Pa. Bus të kalim kjo website-it. Okay. Dani, unë do të doja që të rinjë bëj prezentimin e vetë, për ndoshta dhe unë me Erisën bëm nga një prezentim të shkurtër, dhe unë besoj që edhe për gjithë se cilin nga ju, nëse mund të themi të faktën emër mbi emër dhe me çfarë merreni, do ishte mirë që ta njohim njëri tjetrin, se fundja qëllimi i kësaj sot është meet and greet që e kemi quajtur ne, kështu që të njihemi edhe të përshëndetemi, se është shumë e rëndësishme. Atëherë, unë jam Marinela, unë kam studiuar gazetarisë, ndoshta shumë prej jush këtu, dhe që në fillimet e mia të angazhimit jam marrë me ato që unë kam qefë që gazetari për drejtat e njeriut dhe jam fokusuar të kjo. Kryesisht kam punuar me komunitetet e marginalizuara dhe veçanërisht komunitetin LGBT në Shqipëri edhe në Lituani. Tani që jam rikthyer, vazhdoj të punoj, vazhdoj të jem angazhuar në shoqërinë civile. Por me një fokus pak më ndryshe dhe në një organizatë që ka për qëllim të punoj me të drejtat e fëmijëve. Me Lorinin dhe Erisën jemi nga angazhimet të parshme dhe ishte shumë kënaqësi për mua që të punoja me ta për këtë kurs, për këtë iniciativë. Pra mua nuk do më shihni gjithmonë në këto kontaktet që keni për kursin, sepse nuk jam pjesë e Citizens, por që kam dhënë kontributin tim duke qenë se kam qenë vetë pjesë e një shkolle online që e kam ndjekur prej një viti dhe mendoj që është shumë interesante për të ndjekur. Kështu që ndoshta edhe Erisa dhe Lorini mund të prezantohen edhe pastaj edhe gjithë secili nga ju. Okej, okay, unë besoj e bëra prezantimin tim, por ja kaloj fjalën Erisës. Okej. Okay. Unë jam Erisa, për gjithë ju kemi komunikuar vazhdimisht qoftë me email apo sfumbi dhe me WhatsApp, shumë për rikujtesë, shpresoj mos u ketë bezdisur. Edhe unë kam përfunduar studimet për gazetari dhe komunikim në departamentin e gazetarisë tek Universiteti i Tiranës. Tashmë pjesë e Citizens që shprej 2 vitesh të themi tashmë, edhe fillimisht me një projekt të ngjashëm që ka qenë Citizen Stories në lidhje me disa video reportazhe të shkurtra për komunitetet e marginalizuara dhe grupet caktuara sociale, dhe tashmë pjesë shpresa e kohës duke vazhduar me projektin në vazhdim si gazetare por edhe si koordinatore aktivitetesh në projekte të ndryshme. Ju shpresoj që në vijim komunikimi jonë të jetë sa më i fryqëm, edhe pse jo të njemi sa më shumë edhe të shpërndajmë eksperienca tona në lidhje me këto. Nëse mund të sugjeroj diçka vetëm për çështje teknike, mendoj që është mirë që Lorini t'i bëj mute të gjithë mikrofonat dhe gjithë secili që merr fjalën ta hapi mikrofonin e tij. Okej, okay, po e bëj tani, po e bëj mute të gjithë edhe pastaj dhe thjesht duhet të përcaktojmë radhën, domethënë ngrejmë dorën edhe të flasim. Atëherë, nëse Lorini sa përmendi të ngrejmë dorën, nëse e shihni këtu është edhe një opsion raise hand. Kjo që në momentin që keni diçka për të thënë, për shembull unë shoh që Griseldi e ka gjithkohës raise hand. Ka gjithkohës dorën e ngritur. Ja, po, ulëm.
Kështu që mund edhe të operoj me këtë, po besoj që ne të shohim momentin që dikush është duke folur, nuk do flas unë dhe pastaj njëri e merr fjalën. Kështu që besoj shumë që ti kam gjithë. Ose nëse doni mund ta bëj un apelin pas radhës që kam këtu në ekran, mbas është më e thjeshtë. Atëherë po i bëj gjithëve mute. Okej. Po i bëj gjithëve mute dhe po e fillojmë nga Isa që kam në djath. Duhet i bësh unmute. Ok, përshëndetje okay, gjithëve. Unë jam Isa Mizyraj, me shumicën nga ju tani veç njihemi edhe nga aktivitetet tjera. Unë punoj në dritare.net, Ora News dhe Historia ime. Është shumë kënaqësi që jam pjesë e këtij kursi dhe shpresoj t'ja kaloj mirë dhe kaq. Ok, atëherë Armandi është i radhës. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje gjithë, unë jam Armand Brau, momentalisht ndjek studimet e larta në Universitetin Ndërkombëtar të Strugës për drejtimin jurisprudent, jam jurist i arqëm, dhe realisht kam filluar në media, që në që moshë shumë të vogël, që moshën 15 vjeçare, u kam prezantuar format televiziv për fëmijë në televizionin lokal, televizionin sot shtat në Pogradec. Momentalisht jam kuredaktor në portalin strugalajm.org, është një portal që operon, portal lokal që operon në Strug, edhe moderator në ciklin e intervistave në televizionin Kaltina po në Strug. Faleminderit. Faleminderit. Petro. Okay, të dëgjojmë. Okay, unë jam Petro Ja, është era dytë që jam pjesë e aktiviteteve të Citizen Channel. Jam student i i degës juridik të Universitetit Mesdhetarit. Aktualisht jam punojës me pozicion gazetar të portali faktor.al, që ose keni ditur. Po. Dhe pres të marrë sa më shumë experience, info të informacionet reja në fushën e gazetarisë. Faleminderit Petro. Ina. Përshëndetje gjithëve. Unë jam Ina Abino, jam student në departamentin e gazetarisë të komunikimit në Universitetin e Tiranës. Aktualisht jam në vit të dytë master shkencor në profilin marrëdhënie publike. Kënaqësi. Faleminderit. Unë kam në radh Wilsonin. Atëherë unë jam Wilson Bloshmi, studioj shkenca politike në Universitetin e Tiranës, Fakulteti Shkencave Sociale, jam vit të tretë, fundit bachelor. Për mua ka qenë shumë interesante në fakt kuptoj si është një mënyrë e ndryshme të mësuar. Pra jo kjo mënyra klasike duke marrë pjesë në seminare që janë, domethënë, që kemi konsumuar deri më sot, dhe kjo mënyrë alternative më duket shumë interesante dhe jam shumë i gatshëm për bashkëpunim me të gjithë dhe vjen shumë mirë që në fakt një pjesë prej tyre e njoh paraprakisht dhe vjen shumë mirë që po bashkëpunojmë për këtë. Faleminderit. Sara. Përshëndetje gjithëve. Unë jam Sara Demushi, aktualisht studioj në gazetari viti 2 master në drejtimin AG Mediash. Faleminderit. Faleminderit Rigoni. Atëherë përshëndetje të gjithëve. Me një pjesë për juve unë aktualisht faktikisht i njoh me disa të tjerë jo, por është kënaqësi që do jemi së bashku te ky projekt. Unë kam mbaruar studimet e mia për gazetari, tani jam në vitin e dytë të master në drejtimin e marrëdhënieve publike dhe për një vit punoj si gazetar në kabinetin e ministrit të shtetit për diasporën. Faleminderit Rigon. Ersila. Duhet t'i bësh unmute. Harrova. Okej, tani do të dëgjojmë. Përshëndetje, jam Ersila Mbrutçi, studioj për gazetari viti i dytë bachelor dhe jam në një praktikë. Kënaqësi që të njihemi gjithë. Disajnjo. Faleminderit Erdi. Okej, okay, atëherë përshëndetje. Unë jam Erdi Bërdulli. Kam mbaruar gazetari fillimisht bachelor në Prishtinë, Universitetin e Prishtinës, dhe tani masterin e kam mbaruar në Universitetin e Tiranës. Kam punuar disa media online, disa prej juve këtu i njoh dhe janë shumë kolegë mirë, madje disa kanë pasur në klas, edhe më vjen mirë që ky është eksperiencë e re për mua. Dhe shpresoj t'ja kaloj mirë. Faleminderit. Nëse keni radhën njësoj si unë kam Artiolën
më pas nuk po i thrasun, thjesht mund të vazhdojmë domethënë, se më duket sigur u bëjmë vërtet apelin. Artiola. Okej, okay, Artiola atë. Po vazhdoj. Atëherë, përshëndetje. Unë jam Artiola Pepkolaj, kam mbaruar bachelor, nuk e di nëse dëgjohem. Po. Kam mbaruar bachelor në Universitetin Aleksandër Moisiu Durrës për marrëdhënie publiku. Jam në vitin e dytë tani master shkencor përsëri për marrëdhënie publiku në Departamentin e Gazetarisë dhe Komunikimit në Universitetin e Tiranës. Është hera parë që unë marr pjesë në një trajnim të tillë, pasi të gjitha trajnimet i kemi bërë ballë për ballë, jo në online. Është shumë knejsi për mua. Faleminderit, Elioni. Përshëndetje për gjithë. Unë jam Elion Kolçaku dhe para se të prezantojsha dhe atë që është një eksperiencë shumë e veçantë, sidomos tani që jemi në kohën e koronavirusit, edhe ku çdo gjë është virtualisht, po bëhet virtualisht, edhe kjo ishte supozuar që të bëhej virtualisht dhe më vjen shumë mirë që po bëhet tani, se për ndryshe nuk do bëhej. Un kam mbaruar studimet për gazetari dhe tani aktualisht jam student i masterit shkencor për marrëdhënie publike në Dega Gazetarisë dhe Komunikimit në Universitetin të Tiranës. Gjithashtu edhe jam edhe gazetari pavarur, freelancer dhe më bashkunoj edhe me NGO të ndryshme, me organizata jo qeveritare. Faleminderit. Edhe mirë që shumicën e do i njoh, edhe më mirë që do bashkunojmë. Faleminderit Elion. Elvira. A nuk të dëgjojmë. Duhet të bësh ja prit se po i bëj unë. Ja si bëra. Okej. Okay. Okej, okay. Më dëgjon tani? Po, tani po. Atëherë unë jam Elvira Alcani, kam mbaruar studimet 3 vjeçare bachelor për gazetari, tani jam master shkencor për marrëdhënie me publikun, disa nga pjesëtarët këtu i njoh. Edhe uroj që t'ja kalojmë mirë. Faleminderit. Faleminderit Griseldi. Jam Grisel Doxha, studioj në Universitetin e Durrësit për informatik, punoj si fotoreporter dhe si videograf në qytetin e Durrësit, freelancer, dhe kam marrë pjesë në disa nga aktivitetet e Citizen Channel. Faleminderit Grisel. Marinelën e kalojmë, Gjensila. Duhet i bësh unmute, po i bëj unë. Ok. Nuk të dëgjojmë. Jo, në basë e jem me kufje ose ke vendos? Jo, nuk të dëgjojmë. Ok, mund të nisësh me tekst. Ndoshta, po pra ndoshta Gjensila mund të na shkruaj. Mund të na shkruash tek chati prezantimin tënd, fatkeqësisht nuk të dëgjojmë. Kalojmë te Besarti ndërkohë. Përshëndetje për gjithë, është të herë e parë në fakt që kam një eksperiencë që kam 2000 që ku i njoh realisht, Armando dhe Sam Dyraj. Ka disa tjerë si që ishte vizitoni që i kam fakultetin e shkencës sociale, unë studioj filozofi dhe besoj që do jetë një eksperiencë edhe një sfidë. Faleminderit Besart. Joanda më në fund është me ne. I bëra unmute më duket. Më dëgjoni? Po. Okej. Unë jam Joana, ndryshe nga shumica prej jush nuk studioj shkenca komunikimi apo gazetarisë, dhe psikologji. Por prej disa vitesh jam aktiviste që merret me studentët edhe kryesisht me kundërshtimin e ligjit të arsimit të lartë, e gjithashtu me punëtorët edhe e shoh këtë pjesëmarrje në trajnimin e Citizen Channel si një eksperiencë shumë të mirë për të shërbyer kauzave me të cilat merrem. Çdo ditë, duke pasur edhe konsideratë që gazetaria e cilën Citizen Channel po mundohet të sjell është diçka e re dhe për këtë jam shumë interesuar, ndaj jam këtu sot. Edhe ndjes për vonesën dhe që më duket isha e fundit që nuk arrita të. Nuk jam shumë e mirë me teknologji, nuk jam njeriu më i aftësuar me teknologjinë e fundit. Pikërisht prandaj ishte takimi sotëm që të gjithë të familiarizohemi me Zoom-in, se do na duhet ta përdorim disa herë tjera. Okay. Faleminderit. Shumë mirë. Christian.
Lorin. Po, tani të dëgjojm. Kristian më fal. Okay. Të vazhdoju? Të vazhdoju? Vazhdojmë me Gjensilën, me qënë se të gjojmë, më falë. Përshëndetje. Përshëndetje. Po të dëgjojmë. Përshëndetje. Po të dëgjojmë. Okej. Okay. Unë jam Gjensila Mirash, jam nga Kurt, jam studuar gjurë për letërsi dhe arte, aktualisht jam duke ndjekur master shkencor në kulturë, media dhe editim. Kam shumë pjesë e gazetarisë lokale, duke punuar si sekretar tereni në një televizion lokal në Korçë. Ja ti për gjithë kohës me shoqë civile, aktualisht punoj tek Qendra Rinore Korçës si koordinator projekti aty. Kam shumë lumtur që jam bërë pjesë e këtij projekti dhe shpresoj që t'ja kalojmë gjithë mirë edhe ju si sa drejtuese. Faleminderit. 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 Atëherë Kristian. Përshëndetje të gjithëve, qënë Kristian. Më bjerë mirë që po shof njerëz e më në fund kam një aktivitet për të bërë, edhe pse dje pata ditëlindjen edhe ishë ndoshtë ander ditëlindjen më rëzicme. I mbyllët në shtu. Faleminderit. Kam studiuar sociologji, ndryshe nga ju që jeni që të gjithë gazetarë dhe me eksperiencë. Kam vetëm 6 muaj eksperiencë në gazetari, duke punuar si asistent për një person mediatik edhe si gazetar web. Ok, faleminderit. Mua më duket se më ndryshoi radha, Ersilën e kaluam Besartin, po Anisa. Nuk të dëgjojmë. Mbase e kam fajin kufjen, do të provosh që ti heqësh njërë kufjet? Okay. Po, tani po. Unë kam mbaruar studimet për gazetari në departamentin e gazetarisë këtu të Universitetit të Tiranës. Dhe momentalisht punoj si gazetari socialës në redaksin e lajmeve në Vision Plus. Dhe jam këtu sepse mendoj që kjo do të jetë një përvojë që do mbledh profesionin e gazetarisë. Faleminderit. Marina. Përshëndetje të gjithëve. Unë quhem Marina, jam nga qyteti Korçës, studoj gazetari viti 2 bachelor në Universitetin Bejder. Faleminderit. Atëherë, kjo radha po më ndryshon vazhdimisht. Nëse është dikush që nuk e ka bërë prezantimin, le ta marr fjalën vet. Okej, nëse s'kemi, nëse e kemi bërë gjithë, vazhdojmë, unë po ja lë fjalën Marinelës dhe Erisës për prezantimin. Okej. Okej, great, great. Në fakt nuk më mori mendja se do kishte kaq shumë njerëz që e njohin njëri tjetrin. Unë pash Isën në fillim dhe ishte i vetmi që njihja dhe thash ua njih kam dikë, dhe thash se isha ndër personat që njihte dikë këtu, po ju njih keni shumë njëri tjetrin. Mirë, mua më bëhet shumë qefi për këtë. Okej, pra, ne do fillojmë, unë bashkë me Risën, do bëjmë një prezentim të shkurtër, unë po mundohem të bëj share screen. Okej, okay, mund të bëj unë me që e kam? Jo, no, s'ka problem se e kam këtu, rafsh. Okej, okay. Besoj e shifni edhe ju këtu që shofu? Po, unë po. Po, edhe unë. Okay, that's great. Atëherë, një prezantim të shkurtër në lidhje me unë dëgjova që disa prej jush kishin pas bashkëpunimet e mëparshme me Citizens, po ndoshta ka të tjerë që ky është takimi i parë dhe njohja e parë, kështu që një prezantim të shkurtër se kush është Citizen Channel dhe me çfarë merremi. Çfarë është ky projekt që shumë prej jush e quajtën ndoshta interesant për të marrë pjesë dhe që ishte hera e parë që merri pjesë, pse kemi zgjedhur këtë lloj forme dhe pastaj hapat ndër të cilat do kaloj të themi ky kurs online që ne i kemi quajtur Empower Journalist. Sigurisht falur më njëan edhe përfitimet që ne mendojmë që ju do keni nga ky kurs, po edhe disa përgjegjësi që do të duhet.
timbani parasysh. Zhum për atë fjalën e Risës edhe. Okay. Mirë, unë po ju shpjegoj shkurtimisht, ndoshta ne edhe njihemi, duke qenë se ju keni marrë pjesë shpesh në aktivitetet që ne kemi krijuar, por për ata të cilët janë të rinj dhe nuk kanë pasur një kontakt, nuk e dinë kush jemi ne, çfarë bëjmë. Citizen Channel faktikisht është një organizatë jo qeveritare, e cila funksionon e tillë qysh prej vitit 2016 dhe qëllimin kryesor të punës saj ka promovimin e gazetarisë qytetare në Shqipëri, si dhe fuqizimin e zërave të përgjegjshëm qytetar në lidhje me tematikat ndryshme shoqërore që kanë bënë kryesisht me tolerancën, me lirit dhe drejtat e një shoqërie, si dhe me lirit dhe drejtat e njeriu. Nëse Marinela më ndihmon pak me lëvizjen e sliderit, më orienton shumë mirë. Citizen Channel po ashtu gjatë dy viteve të fundit kryesisht, por edhe më herët, ka qenë një iniciuese e njësër projektesh të reja që kanë pasur të bëjnë me të rinjt dhe me gazetarë të rinj, por po ashtu edhe me teknika të reja të raportimit. Në këto projekte që ne kemi ndërmarrë dhe kemi zhvilluar gjatë tyre viteve, na janë bërë pjesë qindra dhe dhjetra gazetarë apo aktivistë të rinj, jo vetëm brenda qytetit Tiranës, por edhe jashtë në përrethe ku kanë sjellë çastjet e tyre, eksperiencat e tyre në lidhje me raportimin e thelluar, në lidhje me raportimin timin për veçanërisht grupet e marginalizuara dhe tematikat kursisht që kanë pasur të bëjnë me aspektin social apo ato mjedisor të cilët Citizen Channel i mëshon më së shumti. Përpos kësaj, Citizen Channel ka dashur që të sjellë pranë vetes edhe një grup bashkëpunëtorësh mjaft të rëndësishëm që t'i ketë edhe në VMC. Kjo është arritur besoj mjaft mirë nëpërmjet projekteve që ne kemi zhvilluar, por po ju përmend disa prej tyre, të cilët kanë pasur një impakt të konsiderueshëm tek të rinj gazetar, tek aktivistët, por edhe tek rajonet apo qytetet në cilat ne kemi shpërndar dhe kanë qenë pjesë e këtyre projekteve. Përmendim ndërto Citizen Stories, i cili është mbështetur fillimisht nga grantet e vogla të ambasadës amerikane, dhe ky projekt ka pasur si qendër kryesor krijimin e një sër video dokumentarësh të vegjël me qëllim kryesor raportimin për grupet e marginalizuara, si personat që merren me mbledhjen e mbetjeve të riciklueshme, me personat që jetojnë në rrugë, personat cilët janë me aftësi të kufizuara dhe lëvizshmërinë në qytete të tjera. Një projekt tjetër mjaft i rëndësishëm për cilën disa për ju ndoshta mund të kenë qenë edhe pjesë, ka qenë My Art is My Art Activism, i cili është ka qenë i fokusuar kryesisht në qytetin e Tiranës dhe më së shumti për raportimin me anë të telefonit, pra një lloj gazetarie të re, të cilën ne përpiqemi që ta rrisim edhe ta shpërndajmë edhe tek gazetarët e rinj, aktivistët e tjerë për ta përdorur si një metodë për të raportuar për problematika të cilat në qytetin e tyre i shqetësojnë. Ndërkohë, një tjetër projekt i cili ka pasur një shtrirje prej një vjeçare dhe ne tentojmë që ta sjellim sërish edhe këtë vit është mjetet dhe teknikat e raportimit lokal, ku ne përpos sjelljes në vëmendje të informacioneve të asaj çka ndodh brenda këtij metropolit tonë që është Tirana, ne duam që të largohemi pak a shumë edhe të përqendrohemi më së shumti në rrethet tjera, në qytetet e tjera ku ndoshta për shkak të dinamikës që sjell për qyteti nuk lejohen që të jenë më në pa problematikat e tyre kryesore, pra duke ju dhënë mundësi kështu reporterëve atje që të raportojnë për çështje të ndryshme, jo vetëm mjedisore, sociale, por çdo gjë që u intereson dhe i shqetëson atyre. Okay. Për sa i përket projektit për cilën ne jemi bërë bashkë pjesë, fuqizimi i gazetarëve të rinj përmes promovimit të vlerave profesionale të gazetarisë, që ne së shkurtmi i themi Empower Journalist, ka si qëllim kryesor që të mbroj vlerat profesionale të gazetarëve, duke i rritur këto kapacitetet gazetarëve, duke u dhënë mundësinë atyre që të kenë një qasje ndryshe ndaj informacionit cilësor dhe sfumimin ndaj informacionit të cilin ne e kemi online. Kjo iniciativë vjen me mbështetjen e granteve nga Instituti i Medias dhe Federata Ndërkombëtare e Gazetarëve, sigurisht me mbështetjen e Bashkimit Evropian. Projekti ka si qëllim kryesor, këto ju do t'i gjeni të shtjelluara edhe në webin që ne kemi përgatitur, po ashtu, por për t'u përmendur pak a shumë, ka si qëllim kryesor forcimin e aftësive dhe njohurive të profesionistëve të rinj, kryesisht në disa tematika kryesore që ne jemi munduar të fokusohemi, që është të drejtat e gazetarëve, medias dhe një lloj
mesazhet mediatik që ne kemi sot në Shqipëri, se si funksionon media dhe se si e gjejnë gazetarët tregun e medias dhe se si duhet që të punojmë për ta forcuar atë. Një tjetër synim tjetër që ka ky projekt është rritja e ndërgjegjësimit qytetar për rëndësinë e lirisë së mendimit dhe kjo mendojmë që është mjaft e rëndësishme tashmë dhe me zhvillimin e teknologjive dhe të internetit, mundësia për të qenë sa më pranë informimit apo për të qenë burim informacioni është gjithnjëherë më shumë në rritje dhe së fundmi ngritja një platforme e-learning në internet që ofron dhe përmbajtje të pavarura informimi dhe shërben po ashtu si një mjet interaktivitet mjaft interaktiv dhe shkëmbimin e mesazheve, të cilën ne do ta ndajmë me ju pak a shumë më vonë, ku do të keni mundësi për të njohur më shumë me modulet apo çdo lloj tjetër që ne kemi përgatitur për ju. Ndërkohë për pjesën tjetër, ja lë fjalën Marinelës për të zgjeruar më tepër. Lof, Sherisa, se dini se Lorini do donte të shtonte ndonjë gjë në lidhje me këto që Erisa folën, nëse jo. Jo, besoj do të kemi kohë, do kemi edhe mundësi të flasim, e dim që nuk do t'ju marrë më shumë kohë. Okej, mirë, pra. Okej, pra. Pojlo, aty ku Erisa e përfundoi që është kjo platforma e-learning, ose mësimi online nëpërmjet internetit, që është dhe ajo çka ne duam të sjellim anë të këtij kursi. Faktikisht ky është një blended kurs që ne e quajmë ose një kurs i miksuar, pasi përfshin përveç kurrikulës online që janë webinaret dhe modulet që ju do t'i ndiqni në platformën e ndërtuar online, përfshin edhe një trajnim apo një seminar në këtë formë tradicionale që ne jemi mësuar t'i bëjmë gjithmonë. Kështu që është mixed, por sa i përket kursit, çfarë është kursi? Kursi është një lloj trajnimi që ne sjellim për gazetarët e rinj me qëllim ngritjen e kapaciteteve të gazetarëve të rinj, por edhe të personave të tjerë, sepse me çfarë dëgjova, domethënë edhe të atyre që jo domosdoshmërisht kanë përfunduar gazetari, por që e shohin gazetarinë qytetare si një formë të angazhimit të tyre. Për të katalizuar veprimet e tyre në një shoqëri sa më të mirë dhe në një shoqëri sa më të mirë në Shqipëri. Dhe këtë ne do ta bëjmë nëpërmjet marrjes së njohurive teorike dhe njohurive praktike. Gjatë muajit mars edhe prill që është planifikuar me këto ndryshimet e reja të shtetërimit, do të duhet ndoshta që t'i shohim në vazhdimësi se si do të shkojmë me afatet, me timeline-in, por që fillimisht do të marrim pjesën e moduleve online që përfshin edhe njohuri teorike, dhe këtu do të kemi tre module online. Katër në total përfshin modulin e parë që është ky që ne po konsumojmë sot, që është një modul hyrës ose prezantues i gjithë kursit. Kjo pra përfshin kurrikulum digital, ato që ne quajmë kurrikula digitale, është një prej dy pjesëve të detyrueshme të kursit. Ne kemi menduar që kemi parë bashkë me lektorët që në total kjo mund të kërkojë një angazhim prej rreth 25 orësh, e shtrirë pra siç thamë në rreth një muaj kohë, ku do të merren për këtë modulin e sotëm dhe tre module të tjera. Mënyra se si do të funksionojë është kjo, që së pari ju do të gjeni, do të lajmëroheni më saktë që në platformën të cilën Lorini do ta shpjegoj më vonë, është gati për të ndjekur nga ju njëri prej moduleve. Përgjithsisht modulet duhet të jenë në platformë 2 deri në 3 deri në 5 ditë përpara, kjo është diçka në varësi të edhe të çështjeve teknike, do të jenë në platformë disa ditë përpara webinarit, në mënyrë që ju të keni kohë për të ndjekur, si të themi, atë formën teorike, po me anë të tekstit edhe me anë të quizeve apo detyrave të thjeshta apo përcorve të thjeshtë që secili nga lektorët ka përgatitur. Tre modulet janë Kolapsi i industrisë kreative dhe fati gazetarëve të rinj, që është nga profesor doktor Artan Fuga, gjendja profesionale dhe sociale e gazetarit shqiptar me statusin e përçuesit të informacionit, që do të jepet nga
lektor Ervin Goci, dhe regulimi versus vetë regulimi i medias, një nga temat më të përfolura të kohës së fundit, dhe kush më mirë se sa një nga personat që ka qenë aktiv në këtë proces, si që është Zoti Coloreto Sukali, nga Këshilli Shqiptar i Medias, mund të bënte këtë modul. Pra si që thash, fillimisht do të jepen, do të hidhen, do të uploadohen në platform tre modulet, që përfshin materiale, tekst edhe format e tjera interaktive që pedagogët kanë krijuar, dhe më pas ju do të ndiqni webinaret nga po këta profesor. Si që tham, më pas kemi pjesën e dytë të kursit që është pashtu e detyrueshme dhe ky është një trajnim 3 ditor. Angazhimi është 3 ditë fizikisht, por përfshirë këtu ndoshta edhe format vlerësuese, vetë vlerësuese më mbrapa të trajnimit. Dhe ne është menduar që trajnimi 3 ditor të përfshi më shumë informacionet praktike, të jetë i orientuar drejt informacioneve praktike, për krijimin e mesazheve, për përdorimin e multimedia si formë advokuese, por edhe si formë e gazetarisë, fushinë e medjave sociale dhe përhapjen e mesazheve nëpër medjave sociale. Unë besoj që një nga pikat e forta të Citizens Channel është përdorimi i multimedias dhe formave të reja të bërjes gazetarisë apo mobile journalism. Ne kemi Lorini këtu që është ekspert i fushës, do ta quaja. Kështu që unë mendoj që ky trajnim do të jetë me shumë vlerë për ata nga ju të cilët janë të interesuar për të mësuar më shumë rreth mobile journalism dhe formave të reja të advokimit edhe gazetarisë. Dhe pastaj është pjesa e tretë e kursit që është fakultative, është opsionale, por është shumë e rekomanduar nga ana jonë. Do të thonë, është sepse mendoj që është një nga ato pikë që tregon se çfarë ju keni mësuar dhe si mund t'i vini në punë. Ato aftësi që keni marrë gjatë këtij kursi. Bëhet fjalë për financimin e 5 ideve më të mira që ju do të keni. Sigurisht që do të ketë një formë aplikimi për këtë dhe kjo do të jetë në fund të trajnimit që do të bëhet kur do të jemi të gjithë së bashku. Secili nga ju do të ketë mundësinë që të aplikojë me një ide gazetareske, por nëse jo gazetareske, duke qenë se mbetemi në fushën e shoqërisë civile, edhe me një ide advokuese, që besoj është edhe më e gjerë edhe për personat që ndoshta jo që nuk merren drejt për së drejt me gazetari. Dhe do të jetë mundësia që 5 nga këto ide të mbështeten financiarisht, por edhe të mentorohen nga profesionistë për të gjetur zbatim. Dhe normalisht pastaj që edhe të gjitha produktet do të ndahen si në kanalet e Citizen Channel ashtu edhe të partnerëve tanë, edhe të profesorëve që ju do të keni mundësi që të flisni. Disa nga përfitimet e studentëve që ne mendojmë se ju do të keni gjatë këtij kursi përfshin përveç forcimit të njohurive akademike mbi drejtat e gazetarëve, etikën dhe lirinë e mendimit dhe të shprehjes nga ekspertë të fushës, apo ashtu edhe forcimin e njohurive praktike në atë që unë thash në teknikat e realizimit të një artikulli gazetares apo të formave të advokimit në format e reja të bërit gazetari. Gjithashtu përfitimet janë pjesëmarrja me të gjitha shpenzimet të mbuluar në një trajnim 3 ditor që është parashikuar në Gjirokastër, por edhe kjo për shkak të rrethanave që ndodhemi është mbetet për të konfirmuar. Gjithashtu edhe datat se kur do të jetë ky trajnim. Nëse mund të shtoj diçka. Kjo është vetëm gjë që nuk është në dorën tonë, është në dorë të qeverisë jo vetëm, po dhe ndërgjegjes tonë të përgjithshme si qytetar për shkak situatës krijuar. Ajo që dim tani është që mund të na duhet ta shtyjmë, po gjithë vullneti dhe dëshira jonë është që ta bëjmë këtë aktivitetin në një nga fundjavat e prillit, shpresojmë.
Po, si që thamë, pastaj një tjetër përfitim është mundësi për të financuar për zhvillimin e një ideje që ju do të keni, mundësi për networking, për të ndarë me njëri tjetrin punët, ide, projekte, apo mundësi të ndryshme që ofrohen dhe që ju shifni që, që mund të punoni së bashku, për shembull, grupi në Facebook që keni krijuar është ideal për këtë, unë ju... ju sugjeroj dhe ju rekomandoj shumë fort që të që ta përdorni si një hapësirë për të ndarë ide, për të ndarë mundësi të ndryshme që shihni në internet, studimet ndryshme, raportet, çdo gjë që ju e shihni interesante në lidhje me tematikën e kursit dhe që mendoni se është me interes për të ndarë me të tjerë. Sigurisht që përfitime janë edhe vizibiliteti nga Citizens Channel në platformën që Lorini do të tregoj, do të ketë mundësi që punët tuaja të ndahen edhe të shpërndahen edhe aty, por jo vetëm. Mundësi për të përfshirë në aktivitetet dhe thirrjet e ardhshme të Citizens Channel, sigurisht që një nga gjërat që të kërkohet të arrijet nëpërmjet këtij kursi është edhe forcimi i networkut që Citizen Channel ka me jo vetëm reporterët lokal, por edhe ekspertë fushave të ndryshme, kështu që edhe mundësia për të përfshirë në aktivitete dhe thirrje të më vonshme është këtu. Sigurisht pastaj edhe kush e shef me interes një referencë nga trajnerët që ju do të keni apo nga stafi Citizen Channel për ndjekjen e kursit është e mundur. Dhe unë e shoh që e pas kam arruar këtu për të gjithë do vlerësojnë edhe me certifikat në përfundim të modulit të pjesës online të kursit. Normalisht që për të bërë të mundur realizimin e këtij kursit kemi nevojë edhe për disa detyra dhe temi nga ana juaj, dhe ne duam fort që se cili për ju është të mbështes vizionin dhe vlerat e Citizens Channel, të jeti gashëm që të angazhohet për gjatë gjithë kohës dhe zhvillimit të kursit, dhe këtu jo vetëm të marrë pjesë i loguar tek Zoomi, por edhe të marrë pjesë në mënyrë aktive, jo vetëm gjatë webinarve, por edhe ato që unë thash, në të gjitha format e komunikimit që ju mund keni, në përmjet Facebook, në përmjet email, në përmjet formave të ndryshme që mund të keni. Edhe një që mund shtoj këtu, do më thënë, kjo është sesion një parë informues dhe këtu po flasim shumë ne, sepse duhet që të ndajmë shumë informacion. Dërsa sesionet e tjera që do jenë me profesorët, praktikisht pjesën teorike të modulit do të ndajmë online. Do keni mundësi që gjithë informacionin të konsumoni online dhe webinarët që do jenë biseda si kjo e sot mja në Zoom, do shërben vetëm për diskutim, për pyetjet tuajat, sigurisht në lidhje me temën, po dhe mbi pyetjet tjera që po prapë kanë lidhje me çështje që shqetësojnë gazetarët të rinj, të aktivistët, edhe mund të diskutojmë gjithë bashkë. Dhe ne jemi shumë të hapur në rast se gjatë një prej webinareve do të lindi dëshira për të bërë një temë të hapur, ne mund të bëjmë një tjetër sesion të gjithë së bashku ose për personat që kanë interes në këtë formën e takimit ton virtual për të diskutuar në lidhje me atë temën. Ndoshta edhe me ndonjë nga trajnerët apo nëse ju shihni me interes për të diskutuar për një temë, ndoshta Citizens mund të shoh mundësinë e thirrjes së një eksperti. Do më thënë, ekzistojnë këto lloj formash, kështu që çdo ide juaja është e mirëpritur për ta përdorur këtë platformë që kemi. Në këtë fazë të kursit është shumë e rëndësishme që materialet e moduleve dhe materialet teorike që ju do të merrni të mos shpërndahen me të tjerë, me të jashtëm. Lorini do të shpjegoj më vonë që jo të gjithë kanë akses të futen dhe të shohin modulet në platformën që është online. Dhe ato materiale janë bërë në këtë formë për të ndjekur fillimisht vetëm personat që janë pjesë e kursit. Më pas sigurisht që kjo është një dije që ne duam që ta shpërndajmë dhe pas përfundimit të klasës ato do jenë të aksesueshme edhe nga personat të tjerë dhe ju jeni shumë të mirë pritur për të ndarë me personat tjerë që mund të keni interes. Por në këtë fazë të kursit nuk duhen shpërndarë materialet e tjera. Dhe këtu flasë për ato leksionet, le të themi, që se cili nga pedagogët është duke përgatitur.
Ato sigurisht që mund shpërndahen, por faktikisht që ne të futemi dhe të plotësojmë kursin dhe të ndjekim modulin, duhet kemi një user. Ne kemi krijuar usera për ju dhe teknikisht nuk mund të krijojmë usera për çdo që do doj që të logohet, gjë që do ta bëjmë më vonë kur ne thjesht ta hapim platformën dhe modulet dhe të jenë të hapura për gjithë. Sigurisht është e rëndësishme që të keni akses në internet. Pa pasur akses në internet, domethënë është kot që e bëjmë këtë kursin, është shumë e rëndësishme. Unë besoj që Zoom-i është një platformë shumë e thjeshtë për të përdorur nga të gjitha format si në laptop, në smartphone dhe të gjitha këto format, kështu që mjafton një celular për të dëgjuar webinaret apo për të lexuar modulet që do jenë në platformë. Sigurisht që ne ju sugjerojmë që ta promovoni kursin. Besoj që ne do ndajmë me ju edhe disa këshilla për mënyrën se si ju mund ta promovoni në mediat sociale, në rrjetet sociale, dhe ato që thashë, të kontribuojmë sa më shumë në shkëmbimin e ideve, në ndërtimin e një komuniteti online dhe ta përdorim këtë platformë që kemi. Dhe më duket se kam haruar një pikë, besoj është gjithashtu e rëndësishme që të ruajmë privatësinë e anëtarëve të tjerë të kursit. Sigurisht që në rast se ju keni konfirmimin dhe keni aprovimin e personave për të përdorur foto apo të dhënat personale, ndjehuni të lirë ta bëni dhe sigurisht ne ju e promovojmë, do donim që ta promovonim kursin, por ju lutem në rast se nuk keni aprovimin e personave të tjerë, të kemi parasysh edhe mbrojtjen e dhënave personale. Pa, kjo është një që mund ta bëjmë që tani në mënyrë shumë thjesht, qoftë është dikush që është tani në kurs edhe për çfarëdo arsye që nuk na shqetëson fare, do më thënë që fëse nuk do që ne të publikojmë fotot të monitorit ku shkruhet emri vetë ose të kursit, të është i lirë të në shkruaj të chatin, mund të në shkruaj dhe mua ose Risës e Marinelës individualisht edhe ne do të sigurohemi që kjo mos në. Po, edhe unë e mbyll këtu, edhe me qënë se Kristian në thashtë që kishtë të linjë, në shtova dhe një slide to happy birthday, kështu që po ja lë fjalën tani Lorinit që besoj do t'ju tregoj pak më në prak. Besoj do t'ju tregoj pak gjërat më interesante mendoj unë sepse është në praktik mënyra se si ju do ta përdorni këtë kurs dhe këtë platformë. Okay. Unë po filloj të bëj share screen, po gjëja parë që do doja që të bënim gjithë është sigurohem qofse dikush ka në një pytje dherë tani, mund të lëm një kohë se cili mund të hap mikrofonin edhe të pyes. Ok, në qofse s'kemi mund të vazhdoj. Unë më përpara ju nisa linkun e website-it, po e dërgoj edhe një herë këtu, sepse të chati është komunikuar më shumë edhe ajo ka shkuar shumë lart, kështu që po e nisë edhe një herë, praktikisht ky është linku i website-it. Në qoftë se dikush ka vështirësi për ta gjetë, më thoni. Duhet ta vendosim te grupi që përdoren gjithë. Po, unë e kam postuar, po në moment që do përfundoj kolli, do t'i postojmë aty të gjitha informacionet edhe çdo gjë shtesë, çdo njoftim. Atëherë, ideja është kjo që për të loguar dhe për të marrë informacione, veç moduli të parë që praktikisht është në mënyrë të përmbledhur prezantimi që Marinela bëri në mënyrë të përmbledhur, që është i hapur për gjithë. Po. Ndjes, nëse mund t'i bësh share ndoshta? Po. Okej. Okay. Atëherë, besoj kjo është faqja që na hapet gjithve kur klikojmë tek linku. Një gjë që është shumë e rëndësishme që duhet ta bëjmë gjithmonë sa herë që të klikojmë për të aksesuar kurset është që të shkojmë këtu lart dhe të bëjmë loginin. Kjo është tabela që do na hapet, nëse dikush nuk e gjen apo për çfarëdo arsye mund të më ndërprisni në çdo kohë.
ne kemi krijuar nga një user për të gjithë. Të dhënat e userit që mund t'i mbajmë shënim janë emaili që ju keni përdorur për të regjistruar këtu tek kursi, tek formularin fillim, dhe passwordi është emrin dhe mbiemri juaj ashtu siç është shënuar tek formulari që na keni dërguar. Passwordi sigurisht do t'i ndryshojmë, po është një gjë që do ta shpjegoj tani. Kështu që e provojmë të gjithë që të logohemi dhe nëse është dikush që ka pyetje. Unë nuk e kam ndryuar passwordin tim, e kam lënë lorinka@gmail dhe emër mbi emër. Mund t'i bëjmë edhe remember që mos na dalë disa herë që do duam të hyjmë. Atëherë, tani jemi të loguar me sukses. Kjo është faqja parë që do na hapet. Normalisht bio juaj do dalë bosh, është vetëm emri dhe mbiemri. Ne do ju inkurajonim që të plotësoni këto informacione. Domethënë të vendosni një foto këtu dhe të shkruani një bio të shkurtër deri në 500 karaktere. Unë vura një tekst, një bio time në anglisht për të provuar. Nuk të Lorin, më dëgjon? Po. Po. Dhe pyesja tjetër që u vendosi këtu tek login sepse nuk ishte. Të lutem do më shkruaj se të dëgjoj më shumë, të dëgjoj më shumë të dëgjoj më shumë të dëgjoj më shumë. Okej. Ndoshta nëse mund të themi Lorin që mënyra se si mund të plotësohen të gjitha këto që ti do të tregosh tani do ju jepen të gjithëve edhe me anë të emailit. Mfal. Isa nuk logohet dot. Isa? Po, nuk logohen dot. E provove me emailin tënd dhe emër mbi emër. Emailin dhe emër mbi emër pasordin. Logohen. Ok, po i marr shënim gjithë që nuk janë loguar dhe ju nisim userat sa më shpejt. Po, unë mendoj që ndoshta këto çështje teknike mund të rregullohen me emailin dhe komunikimet privatisht. Great. Po edhe nëse është dikush që ka vështirësi për të loguar, ndoshta këto mund t'i shihni më mirë privatisht me gjithë secilin. Mendoj që tani është mirë që ju të ndihni Lorinin si një template, le të themi, se çfarë do shihni kur të logoheni. Atëherë passwordi për gjithë është emër mbi emër, pa hapësira, pa shkronja të mëdha, pa shkronja të vogla. Edhe emaili që na keni dërguar. Okej, nëse është dikush tjetër që nuk është loguar, ose më shkruani këtu, ose mund të hapni mikrofonin. Okej. Lorin, m'fal. Po. Unë nga telefoni si mund të logohem ose ku duhet të klikoj për shembull, sepse nuk po e gjej dot. Po, ja do ta bëj tani, po hyjë unë me telefon. Logova unë. Tek futuri nga chati, se unë futa nga chati. Pra nga chati shtyp linkun dhe hapet, nësoj. Shtyp linkun dhe shuan ato që të kanë. Sepse emailin dhe call i rihapur edhe nëse ti del nga aplikacioni, domethënë. Po, hapuri, sonë sa po dola, edhe u logova. Okay. Bio duhet në Shqip. Bio duhet në Shqip, ignorojeni këtë tekstin që kam vënë këtu, sepse kjo ishte thjesht për ilustrim, për të provuar sa karaktere mund të mereshi. Atëherë, pse është e rëndësishme që ta vendosim bion, që pse e shikoni këtu lartë, është një kategori e webit që quhet klasa. Dhe biot edhe fotot edhe emrat tuaj, gjithmonë që pse jeni dakord,
do vendosen tek kjo kategoria klasës. Do më thënë, mund të mbajmë këtë format për bion, ku keni studiuar në eksperiencat e punës edhe çdo gjë tjetër që doni çtoni për veten dhe kur të futemi tek klasa, kjo tani është një faqe që është normalisht bosh, por këtu do shfaqet bio gjithë secilit, këtu që nga vetëm unë. Do shfaqet bio e gjithë secilit kur të plotësohet faqja. Okay, dakord me Joanën që të gjithë loginet mund t'i bëjmë pasi të kemi shpjeguar këtë. Gjithsesi unë do jem online, më shkruani në Facebook ose në email kudo për të më pyetur për çështje që lidhen me loginin. Unë vazhdoj me pjesën tjetër. Domethënë, deri në këtë moment ne kemi vetëm kursin e parë. Ky është moduli i dytë për cilin ende do punohet dhe unë do t'i kërkoja të gjithëve që deri nesër në mëngjes mos të futemi te moduli i dytë, sepse ne jemi akoma duke punuar për detajet fundit që lidhen me pjesën interaktive të pyetësorëve dhe të quizeve, kështu që është më mirë që kur ta konsumoni materialin të plot. Dhe për arsye, domethënë ju do merrni një njoftim nga Erisa ose Lorini në momentin që moduli i dytë është gati për të konsumuar, le të themi. Kështu që për momentin ndoshta mund të merrni vetëm me pjesën tjetër të bios edhe këto që Lorini po thotë. Që do jetë shumë shpejt. Ndërkohë mund të bëjmë bion, mund vendosim fotot, por edhe mund shkojmë në home tek kreu. Tani shkojmë tek kreu i website-it si të loguar. Nëse shikoni këtu lart kur të logoheni, kurdo që të navigoni në web, do ju dali emri mbi emri juaj sepse jeni me user. Ky ishte moduli parë që ishte moduli prezantues i gjithë projektit që Marinela shpjegoi. Në momentin që ne do shpërndajmë thirrjen dhe do themi që moduli i dytë është gati, që unë shpresoj që të jetë nesër mëngjes, me gjithë gjasat nesër mëngjes do përfundohet, ne do kemi një dy ditë e gjysmë kohë për ta plotësuar. Dhe pastaj ditën e premte do ndiqet nga webinari online. Pra kjo do jetë logjika për secilin nga kurset. Marrim një 2-3 ditë kohë për secilin nga modulet për t'u plotësuar, ajo është pjesë edhe teorike që do lexohet, ka linqe, video, prezantime, PowerPoint, dhëna dhe gjithë llojet e të dhënave që do ketë kursi. Pjesa e fundit do jetë gjithmonë ose në mes modulit ose në fund me ushtrime për testimin e njohurive dhe pastaj kur të vi koha që të gjithë do e kemi plotësuar modulin, do kemi sesionin e webinarit me ekspertin që është angazhuar për të plotësuar modulin. Në rastin e parë është Ervin Goci që ka krijuar modulin dhe të premten do kemi takimin me të pasi të gjithë ta kemi konsumuar materialin online që do ju ndahet nesër. Këtu mund gjeni gjithë informacionet që ndau Marinela, një sinopsis shkurtër të tre moduleve që kanë krijuar ekspertët, nga një bio e trajnerëve dhe informacionet ndryshme. Kjo infografika këtu tregon gjithë rrugtimin e programit, do më thënë duke njës nga takimi sotëm që ishte programuar në datë 13 për shkak të kufizimeve në lëvizje në vendosëm që ta bëjmë sot, edhe pastaj me radhë gjithë aktivitetet deri në javën e fundit të majit, kur ne kemi parashikuar publikimin e materialeve që do vinë si propozime nga ju. Kjo hapësira e fundit këtu në web do jetë për komentet tuaja. Në përfundim të kurseve do ju ndajmë një formular për vlerësimin e secilit modul, po dhe për vlerësimin e kursit në përgjithësi dhe komentet edhe këto ratings që ju do jepni, si thua, do shfaqen këtu. Në website ka hiperlink për adresat e citizens në Facebook, në Twitter dhe në Instagram. Një pjesë për jush në njohin, po dhe për tjerët që nuk në njohin mund të aksesojnë nga këtu informacionet që ne publikojmë tek kanali informativ edhe tek kanalet në Instagram. Unë këtë kisha si prezentim të anës teknike të webi. Do me thënë, momentin që ne logohemi dhe në momentin që klikojmë te moduli, kur të klikojmë nesër te ky moduli këtu, do në shfaqet në këtë mënyrë.
mund klikojmë këtu direkt e moduli ose mund të futemi te kurset online. Dhe këtu shohim që janë të gjitha kurset e listuara, është moduli parë që prezentuam sot, i dyti që është duke u punuar dhe do ndahet nesër, dhe i treti dhe i katërti që janë coming soon, do ndahen se cilin me nga një javë në avancë. Momentin që ne do klikojmë tek moduli parë nesër, këtu kemi informacionet e përgjithshme, të dhënat, sinopsisin e modulit, dhe do të shtypim këtu lartë në të djathtë ku thot fillo kursin. Dhe do kemi mundësi të shikojmë kursin. Këtu në të majtë është programi i kursit dhe informacionet. Gjithsesi unë nuk po zgjatem më shumë këtu, sepse në momentin që do finalizohen dhe ushtrimet e fundit, do e ndajmë me ju me link edhe mund të logoheni edhe të aplikoni. Atër, e shikoj Wilsonin që ka shkruar që nuk i del kursi fare si opsion. Kjo besoj ndodhë sepse nuk je loguar. Edhe unë në qofë se nuk logohem, nuk më del kursi si opcion. Wilson, qofë se ke pyetje, mund të hapësh mikrofonin që të biseda. Unë jam loguar, bile s'u vura dhe foton e profilit, me që isha për call live, po kursi nuk më del, nuk e di pse. Okej. Okay, me po ta shikosh shifrit, dhe më thënë, mund të shohësh vetë që e kam vënë një foto, vetëm aq kam bërë. Pjesa tjetër më del my kursis, del no kursis. Mund t'i bësh share screen, Wilson? Të del, sepse ti jetë e faqja parë, duhet të shkosh të kreu, që aty dalin vetëm kurset që ti e regjistruar. Në momentin që e klikon kursin e parë dhe si tu se lë përgjysë, aty mund t'a vazhdosh. Në qofë se shkon të kreu dhe pastaj të kurset online, dhe fillon, unë jam regjistruar dhe nuk mund t'a demonstruar dot, në qofë se klikon preview të i pari, atëherë, do të dalë poshtë direkt të profilis apo të logohesh, ose preview ose fillo kurs. Dhe mua më dalin 2 studenti në rollt këtu, kështu që unë do ju sugjeroja që këtë gjë ta bëni nesër dhe të më shkruani edhe në Facebook ose kudon që fse do keni probleme. Praktikisht kjo është, këto janë hapat, logohemi, shkojmë të kreu, shkojmë ose të moduli 2 këtu direkt, ose të kurset online, ndërkohë sot mund shikojmë modulin e parë edhe materialet e tjera. Se din që fse dikush tjetër ka një pytje, nuk logohem dot. Okay, provove emailin dhe emër mbi emër pa hapësira? Po. Okay, Elvira Alcani apo jo? Po. Okay, do të nisim një user tjetër sot. Okay, në rregull. Okay, nëse ka dikush tjetër probleme dhe nga ju që nuk e keni provuar, na thoni nëse keni probleme me userin dhe ju nisim të dhënat e reja. Elvira, falërin, të lutëm, në mos gaboj, mos je vajza e cila kishte dy adresa e-maili edhe unë kisha përdorur një herë të gabuarën? Po, Arisa. Okej, ndoshta është kë gabim, unë kemë përdorur sërisht adresën e para, të rrëshu që do të regulojmë edhe do të themi sërisht. Okej, falënderit. Lorin, mund të avë një pyetje? Po. Mund të anflasësh pak për impenjimin që në do na duhet të... Impenjimin që do na marrë ky kurs edhe sa orë mesatarisht apo impenjimi unë nuk do thoja që domethënë e di lexova orët po që varet nga kursi domethënë varet nga moduli. Ky modul i parë mund të marrë një orë për të plotësuar. Po kjo është gjë që konsumohet online. Ti ulesh në kompjuter e bën një pjesë tani mund ta ndërpresësh, ta vazhdosh më vonë. Kështu që dhe janë nga një orë e gjysëm, varet si do shkoj diskutimi, që janë tre sesionet të bëhen me ekspertët. Përgjithsisht që kemi parashikuar, data tentativ janë të premteve pas dite. Nuk e di okay. Kujtë është këtë qeni. Por, nuk të është të këtë qeni lagjestime. Ime, jo, se është i urtë. Kjo është paka shumë angazhimi. Do më thënë, janë takimet e të premteve që do jenë profesorët edhe aty është detyrueshme që t'jemi të gjithë dhe diskutojmë okay. Ta, ndërsa këtë mund t'a bëni në çdo kohë. Do më thënë, nga momenti që ne ju japim njoftimin, deri në momentin që do filloj, si të thush, webinari me ekspertin, sepse është e rëndësishme që gjitha konsumojmë atë materialin për para se sa të kemi bisedën me profesorët. Ky është i vetmi afat për këtë. Ndërkohë, pastaj është angazhimi ka lidhje me aktivitetin që do bëjmë, janë 3 ditë,
është një fundjavë ku ne do përpiqemi të hartojmë një program që të jetë edhe argëtuese dhe të bëjmë një vizitë diku dhe jo vetëm të rimbyllur dhe të dëgjojmë njëri tjetrin, sepse në këto kohë nuk sugjerohet shumë që të rish mbyllur një grup personash dhe kjo është. Pastaj angazhimi tjetër do jetë kur ju të propozoni ide, koha që do ju duhet për t'i implementuar ato ide, për të cilat ju normalisht do keni dhe një pagesë apo një fi për realizimin. Okej. Okay. Mirë. Nëse dikush ka pyetje tjera. Faleminderit. Lutem. Tani mua un prapë provova kursin nuk më del, po gjithsesi do flasim më vonë. Okej. Okay. Se nuk është se na nxiton kjo punë, po unë dua të di tani se pash aty ditët, pra të ditëve që ishte kështu në si tip gjerbërushe, e po unë dua të kuptoj orët në fakt. Morë në biznesin ditën. Do me thënë, orët për plotësimin e kursit nuk ka orë, sepse mund të plotësoni kur doni, mjafton që tjetë për para webinarit. Webinarit, si që është aty kalendar, është të premteve, në orën 5 pas dite. Kjo është gjë që varet pak edhe nga koha e lektorve, po ajo që ju kemi kërku ne, është premteve në orën 5 pas dite, kemi mendu si orar që njerëzit mbarojnë punën edhe kanë mundësi që të jenë më të lirë. 5 me 6, 6 e gjysëm, 7, varet se do shkoj diskutimi, dhe këto do jenë vetëm 3 sesione që do jenë 3 të premte, praktikisht. Po, që do të thot, në orën 5 do jenë 3 webinare që janë të përcaktuara me profesor Fugën, Ervinin dhe Coloreton. Sa i përket moduleve që do jenë online, do t'jenë të paktën 2-3 ditë për para çdo webinari, në mënyrë që ju të keni mundësi të konsumoni ato vetë. Ne llogarisim që se cili nga ato, nëse ulem dhe e lexoj nga fillimi deri në fund, ose e plotsoj nga fillimi deri në fund, merë mesatarisht një orë gjysko. Por e shpërndar kjo në 3 ditë apo në 5 ditë, pastaj ajo është zgjedhja e juaj se si e ndani, domethënë kohën. Në sa i përket orës, është kjo që tha Lorini që është në orën 5 webinaret. Pastaj data e trajnimeve është, mund të keni parë aty që ne tentojmë që të jetë 17, 18, 19 prill, por që kjo është në varësi të si do shkojë gjithë situata. Po dhe për këtë do lajmëroheni më vonë. Ndërkohë Elioni na pyet për pyetësorin, si është menduar pyetësori. Nuk e di Elion nëse e ke fjalën për pyetësorin në përfundim të gjithë kursit apo pyetësorët që secili modul ka. Nëse e ke për modulin, kjo varet nga profesorët. Pra ata kanë organizuar materialet dhe në trup të materialeve do të ketë pyetësor për katës në lidhje me tematikën që është ndërtuar. Që ajo varet nga ajo çka ju do konsumoni online materialin. Për pyetësorin pastaj përfundimtar ne ndoshta mund bëjmë një pyetësor se si është dukur juve kursi, çfarë do doni të ndryshonim ne më shumë për punën tonë dhe ta kemi parasysh për projektet në vijim, besoj. Po, edhe një rating për modulet, kush do ju duket moduli më i mirë, çfarë mund përvetojnë, sepse e kërkojnë edhe ekspertët profesorët vetë që ta dinë ku janë. Kjo është ideja. Ora 6 kaloi, jemi zyrtarisht në shtet rrethim, nuk mund të dalim nga ku jemi, megjithatë në qoftë se Erisa dhe Marinela dhe askush nuk ka asgjë për të shtuar, unë do doja t'ju falenderoja të gjithëve që pavarësisht situatës edhe gjendjes vështirë që po kalojmë, gjetët mundësi dhe kohë për të qenë pjesë e këtij sesioni të parë. Shpresoj që të kemi bashkëpunim të mirë në vazhdim dhe të kemi të njëjtën pjesëmarrje, sigurisht për gjithë është e rëndësishme dhe për ne që kemi punuar për të organizuar këtë, për profesorët që të kanë krijuar materialin, por edhe për ju që keni investuar kohë për aplikimin edhe për pjesëmarrjen, për të marrë pjesë edhe për të respektuar ato rregullat e marrëveshjes që kemi bërë që në fillim. Ju falenderoj edhe njëherë gjithëve për kohën edhe ju uroj ditë të qetë edhe ditë të qeta në vijim. Mos harroni të lani duart. Lani duart, po. Nuk jam edhi, po lani duart.
edhe njëri ku të vogël për personat që nuk arritën dot që të bëjnë login, ne ndoshta po bëjmë një status në Facebook edhe ju mund të thoni emrat aty që ne mundemi t'ju rihapim sërish të account tjetër. Dhe një pyetje të fundit, nëse është dikush kundër që personat e tjerë që janë regjistruar, por nuk mund të ishin sot, ne t'ja dërgojmë të materialin e regjistruar si video. Jemi të gjithë dakord? Dakord. Okej. Dakord, dakord. Okej, faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim. Lani duart. Faleminderit. Kundërska miratohet. Mirupafshim. Mirupafshim. Pafshim. Pa panik. Natën. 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 Pa panik.